Barbar. Imagjinoni ju. Pronari i mediave, t'i marrim, t'i analizojmë. Pronari i mediave merr tokën që pronar fisnik, pronar fisnik tiranas, jau kanë lanë komunitetit për të ndërtuar gjimnaz. 50.000 banorë lagja pa gjimnaz. Dhe ata e dhurojnë. Bëhen disa së bashku, ja dhurojnë. Në planin e kryeqytetit, në planin urbanistik, përcaktohet gjimnaz. Gjimnaz. Këtë tokë, me katër vendime nominale, me emër, i ipet Carlo Bollinos në mënyrë që ai nga mëngjesi gjer në darkë të fabrikojë gënjeshtra, gënjeshtra dhe vetëm gënjeshtra për ju. Është kjo e tëra jo. Keni ndëgjuar ju një Llagami Norejda që ishte kryetare e KLGJ-së. Familja e saj kishte një copë të asaj toke. Po fam, kishte dhe familje tjera, s'ishte e vetme. Jo, në gjë se është interesante. Nuk ishte e vetme, ajo ishin 5-6 familje. Aty ishin 4.000 sa metër tokë. Ajo, zonja patronazhiste, zonja rilindase, shpër, merr, kom, merr kompensimin e tokës, 3 milion euro. Po nga i mori, nga parat tuaja, taksat tuaja. Merr 3 milion euro, kurse Kaloja e merr tokën me një euro. E merr tokën me një euro. Pse? T'ju mashtroj, t'ju mashtroj dhe vetëm t'ju mashtroj ju. Të glorifikoj të keqen. Të sulmoj gjithë ditën opozitën. A ka akt? Kjo, kështu janë 90% të mediave. A e dini ju? Se jo në një, por në tre bordero, firmosin mashtruesit profesionistë që kalojnë nga një studio në studio tjetër, banalistët, vetëm e vetëm se si të mashtrojnë qytetarët, vetëm e vetëm si t'i thurin lavdi qeveritarëve hajdutë. Në këto kushte jemi ne në një situatë dramatike. Por, thashë dhe njëherë, ne ia dolëm ta nxjerrim atë para gjithë botës. Se çfarë përfaqëson ai? Një armik i votës. Ia dolëm të faktojmë me dokumenta se hajdut si ky nuk ka toka. Miq, ju keni ndëgju këto djegësin e Tiranës 130 milion, 130 milion. Tuneli i Llogarasë 90 milion është në fakt. Aeroporti i Vlorës 140 milion. E tjerë, e tjerë. Po a e dini ju që porti i Durrësit shkon 4 miliard? Porti i Durrësit, u them unë ju, është ishte se po, pasuria publike më e çmuar e shqiptarëve. Më e çmuara. Porti i Durrësit nuk ishte vetëm një pasuri të themi e patundshme. Jo, ai ndikonte në kuletën, në xhepin, në konton e gjithsecilit prej jush. Pse? Sepse mallrat, ai është në një pozicion ideal për, për, për vendin. Ai port nga Fieri gjer në Lezhë ka distancat më të shkurta në shpërndarjen e mallrave. Çmimet më të ulta pra në transport. Ça ndodh? Ai port tani bëhet porti i kriminelit Edi Rama. Ai port vetëm trojet, toka trull 1 milion e 200 mijë metër katror, i shkon të paktën 3 miliard euro. 12.000 apartamente ndërtohen aty. 6 hotele me 5 dhe 6 yje. Marina më e madhe në, në rajon. Kush i ndërton ato? Ai arabi i prallave të 1001 netëve, ai ka thënë unë do investoj Jo. Gjithsejt. Po tjerat, kush i investon? Tjerat i investon Edi Rama me kartel të drogës. Dhe vërteta është që kurrë ndonjëherë njeri, nuk kurrë besoj, s'mund të ketë vjedh një vend siç po e vjedh ky me portin. Pastaj, porti i ri do ndërtohet i tëri me taksat tuaja. Deklaroi me dhjetra herë se do e ndërtojnë privati, asnjë privat. Do ndërtohet me buxhetin e shtetit me taksat tuaja. Në këto rrethana, kur drejtësia bllokohet, Në këto rrethana, kur zgjedhjet në zgjedhje vota vdes pa hy në kuti. Në këto rrethana, kur nuk respektohet asnjë ligj, asnjë vullnet, shpresë e vetme, shpresë e vetme, është revolta qytetare. Shpresë e vetme është zemërimi qytetar, është guximi qytetar. Ndaj dhe koha është epike. Koha është e një rëndësie përcaktuese për fatin e shqiptarëve. Partia Demokratike është forca e vetme që mund ta mund të përmbush misionin. Ajo e ka provuar. Miq, partitë krijohen vijnë në kulm, zhduken e tjerë, kjo është historia e, e, e tyre. Por një gjë, kjo parti e ka provuar. Parti e pamposhtur. Dhe duhet jeni shumë krenar me këtë. Duhet jeni shumë krenar me këtë. Duhet jeni krenar. Ju dhe fëmijët tuaj për investimin që keni bërë në këtë parti. E themeluat 35 vite më parë. S'po rri, nuk po ndalem këtu të përshkruaj kushtet në të cilat e themeluat. Por, por ndatë epokat, transformuat Shqipërinë. Erdhi rebelimi komunist i 97-s. Besuan se na shuan. Besuan se u zhdukëm. Gabim kishim bërë. Duhet njohur, duhet pranuar. Por gabimi ynë nuk ishte nuk kishte ardhur kurrë se ne i donim piramidat dhe skemat piramidale. Jo. S'është e vërtetë, ne nuk i njihnim. Kjo është e vërtetë. Dhe sapo e morëm vesh se çfarë janë, pavarësisht nga pasoja dhe çmimi që do paguanim, i rrëzuam njëra mas tjetrës. Dhe ja u them unë ju këtu. Unë ju kam thënë atë kohë bashkëpunëtorëve të mi, tani për ne ka vetëm një rrugë. Cila rrugë? Të dalim në opozitë. Se ne s'mund të qeverisim dhe s'do qeverisim kurrë njerëz që mendojnë se jau kemi vjedhë paratë. Sepse ngjiti ajo. Këta u thanë qytetarëve. I ka marrë qeveria paratë e skemave, qeveria s'kish marrë asnjë qindarkë, asnjë qindarkë. Mirëpo, ndonjëherë, ajo, ajo u besua për momentin, se ato para i kish marrë qeveria fut në buxhet. Edhe u them bashkëpunëtarëve të mi tani ne, më tutje nuk shkojmë. Kaq, ne do dalim në opozitë, do faktohet që ne s'kemi prek një qindarkë, cili do të jetë çmimi, dhe pastaj, dhe ne ashtu vepruam. Bënë gjithçka, s'gjetën asgjë. Fituam zgjedhjet e 2001-shit. Na i morën me dushkur, ju kujtohet. 10-12 mandate me një, me një zonë, çfarë s'bënë, policia në të katër anët, po ja u zumë në fyt ama. Po, po. Raporti i ndërkombëtarëve u përmbys nga raporti ynë, nga të dhënat tona. Të njëjtën gjë u bëmë në, në 2025-ën. Në 2025-ën Edi Rama bëri gjithçka që ta përmbys raportin. I kërcënoi në mënyrën më të egër vëzhguesit ndërkombëtarë dhe drejtuesit e tyre. Po ata njerëz me karakter. Dhe ne bëmë punën tonë. Mbrojtëm votën. Paraqitëm me qindra mijëra dokumenta. Libri i zi i zgjedhjeve sot është 1500 faqe. Dhe zgjedhjet mbetën. Në qoftë se u kujtohet, në 2021, të nesërmen, i vinte mesazhi Edi Ramës nga Departamenti i Shtetit, mezi presim të punojmë me ty, dhe pa kërku fare siç ishte zakoni, që të pase është zakon, thuhet, të paktën thuhet që shpresojmë t'i adresoni ankesat. S'kishte më ankesa, ishte fitimtari në kohë kur e kishte vjedhë. Në 2021 nuk fitoi, as 2025. Po pse nuk fitoi? Se çfarë bëri në 2021-shin? Pagoi në prill të 2021-shit 130 milion euro 10-12 mijë familje në zonën e Durrësit, Krujës, Laçit, Lezhës, Kurbinit, Tiranës, Kavajës, para për tërmetin. Para për tërmetin. Bleu votat. Vetëm në atë kohë s'bëri dot. Por historia jonë pastaj tjetra e. Së dyti.